si nuk do të jem shumë konkret, janë bledur, kanë vendosur, kanë kontribuar dhe kanë thënë, nuk do ta bëjmë ne këtë. Do ta bëjë dikush tjetër që ne mos marrim përgjegjësinë nesër. Dhe kanë gjetur te kjo zonë këtu. Këta janë zonë më veta që ju thash, janë pjesë e sindikatës që vendosin veton, ja u thash pari e tha dhe kolegu. Do më thua, këto sindikatat janë të vendosur në Nikën? Dhe për t'i vënë kapak të gjithë këtyre më dyshjeve dhe aty gjejnë dhe punëtorët. Më fal, për t'i vënë kapak gjithë kësaj më dyshje dhe skepticizmi, po ju them këtë, në 4-5 çështje kryesore që heton SPAK-u në lidhje me organizata kriminale për vepra shumë të rënda, fut këtu edhe ato Sky and Crochet etj etj. Janë këta. Që do thotë këta hetohen si jo grupi strukturuar, ta hetohen si organizata kriminale. Unë këtë kam bindje që flas kështu. S'mund të flas mi hipotetike çfarë shikoj në një gjë vërtet. Jo, sa të mundi bëjnë edhe një vrasim në bashkëpunim. S'është nevoja ta kesh as grup strukturuar fare. Më kuptoni? Po flas që këta e kanë këtë të ndërtuar dhe të strukturuar në një mënyrë të tillë. Ajse kur janë gjetur ato, kur janë gjetur ato 20 mm ato antitanke të vogla, i përdorin, aty është thonë ore çfarë po ndodh në Shqipëri, se me dy nga ata u bën namin. Karamuço, këta ka kaluar dhe Corleone, se që dhe Corleone ishte po vetëm më. Jo, jo, po jemi sekond, sekond. Nuk do të fut, nuk do të hap më për tema. Perceptime të ndryshme. Ata ishte gjë një mërzitë shqiptarët. Le mërzitë më shqiptarët, shqiptarët do mërzitë me gjëra të tjera më të rëndësishme. Mirë, mirë, dakor, do në rregull, po unë do të them mërzitësh ose unë nëse pas nesër nuk mendoj se po rris fëmin tim Corleone në Shqipëri. Po i them Shqipëria është e bukur, ka gjëra të mira. Po vin djalin Donald Trump, po i them gjëra të bukura unë fëmin tim olla. Po pra, po. Se do t'i them unë Shikos çfarë do të bëjë realiteti që Nikla me këtë lloj realiteti është shumë afër. Quaj një atëherë. Jo, ne dua vendin tim. Po mirë, mirë, quaj. S'mund ta quaj Corleone. Po jam se det. Po mirë, dakor. Unë vendin tim e dua. Një lloj atashimi të figurës teatrare, domethënë që po dora unë. Jo, mund ta krahasoj shumë e rëndë. Kështu që po blet, pse të duket e lehtë ty që policia e di që ky person do vritet. E di, më e di. Jan bërë 3 atentate. Dhe s'ka marrë asnjë mas. Dhe ja del ta vrasi rivali, dhe ti nuk e mbrojtë dot. Çfarë është kjo? Të ka mundur krimi? Apo ja. Shiko, krimi. Je i mundur, je i poshtëruar nga krimi që s'ka rritur dot, ta vendosësh në një linjë parandalimi që mos ndodhte ngjarje. Edhe diçka tjetër. Do të ndodhë në vendet e tjera. Jo, edhe diçka tjetër. Nëse si vëmë emrin e dur, nuk do ta trajtojmë me seriozitetin e dur. Fal, o joni, se këtu është problemi. Çfarë mesazhi jep ti publikut me këtë ngjarje? Që po të vu krimi organizuar mbrapa, do të heqim vëlla. Jo policia tjetër, jo prokurori tjetër, çfarë doin. Ka qenë dy momente. Ky është mesazhi që jep. Dy momente ka. Sepse të ndodhi me një ngjarje, thua, "Oh, nga ndodhi, fillojnë hapen letrat ku se kemi parë." Po për këtë është dosja kaq. Profesor. Për të ndjerë dosja kaq. Ka dy momente. Dhe të thash, vëzhgimi kjo kamera jo atë atë merr një mas. Ky është mesazhi që shqiptarët e dinë. Tani, kostë gjithë që. Unë nuk po them çka ka pasur do an kokat e tyre, dakor. Mesazhi që jep policia në publik është i rënd. Ajo duke si strategji, po se dim nëse është ajo strategjia. Pa di ka unit, se ka dy momente. Okej, okay, për ta përmbledhur se duat kalojmë nga publicitetit tek çështjet që kanë të bëjnë me prokurorin e posaçëm.